Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjekët e kanë bajtur sekret, ja receta që di bërse e limonave të zjerë që trajton që do së mundje. Si e filoni ditën tua jo shumë e rëndësishme për një jetë të shëndechme dhe te për cilësore. Shumë njërës pinuj të nëzet me limon në mëngjes, por në atë mënyrë, ata nuk mund të përdorin të gjithë për që ofron në limoni. Duke piruj të nëzet ose tëftot me limonat, ne marim vitamin C, por nuk mund të përdorim disa nga për bërsti të rëndësishëm të cilët gjenden në tulin dhe në lëvoshgën e limonit. Ata që e kanë provuar këtë metodë për gatitje e befasohen kënqëm nga efekte që duken qartë në vetëm 2 dit nga filimi i konsumit. Përbërsi që juve do t'ju duhen janë 6 limona, 500 dhe në 600 ml ujë, mjaltë vetëm përshie. Procedura Zgjidhni 6 limon organik dhe nështë dhe nuk janë atë herë trajtojni me sot për të eliminuar pa pas tërtit për tyre. Pastaj prejni ato në gjusma dhe futini në një en me uj. Pastaj zdjeni ato për 3 minuta. Nga momenti i vlimit të ujt, lërëni enën që tëftohet për 5-10 minuta dhe kulojeni. Ruaj një lëngu në termos ose në shishe qelqi në frigorifer, për të përmjërstuar shien mund që të shtoni dhe mjaltë përfitimin nga konsumimi i kësaj pjeje janë: stimulon energji për tërë ditën, përmirëson peristaltikën dhe lëvizje të zorrëve, pastron lëkurën dhe e bën atë më të bukur, ndihmon për të humbur peshë dhe për të hequr qafe kilet e tepërta, hidraton sistemin tuaj limfatik. Çfarë ndodh organizmit nëse hani një limon në ditë? Limonët Këto agrume të ahta janë shumë të mira dhe në asili në mbërstin e duhur në shëndetin e organismi ton dhe jo vetëm. Për fatë të keqë limonët nuk mund t'i hamë veçmas aq lehtë sa frutat e tjera, por për fatë të mirë ato shkojnë me gjdo ushqim. Vitamina dhe mineralet janë pasuria më e madhe që në afrojnë limonët duke u transformuar në një prej frutave më të shëndechme. Mënyra e shimi të limonit janë të shumta dhe të shëndechme. Limonin mund dhe që ta shtrydni në uj dhe ta pini në mëngjes. Mund ta përdorni në salata ose së të supa ndërko që. Lëkurën e ti mund ta përdorni në mbëlsira. I gjithë fruti ofron gjithë përfshirëse një listë të përfitimeve të menjë hershme që merë organizmin me konsumin e një limonit të vetëm qdo ditë. Duke një më të rinjë, lënë se konsumoni më shumë limon, lëkura juaj do të marrë shkëlqimin e shëndetit. Limoni është i pasër me vitamin C që mba në largë, rruda dhe hidraton lëkurën. Tensioni i gjakut ullet Ngrën një regut e limonit që do dit ullë tensionin e gjakut, por kjo nuk do të thotë se limoni është i vetmi që ju duhet, për të mbajtur tensione në nivele të përshtachme. Sti do qoftë e vërteta ërse, me një limon në dit ju do të reguloni nivelin e tensionit. Larg inflamacionit Sti do qoftë e vërteta ërse, me një limon në dit dhe vitamina C e pranishme në të, është e nevojshme kunder tëftorës, lodhjeve dhe problemeve me tretjen luhajtjeve të humorit e të tjerë. Vitamina C lufton gjithashtu inflamacionin e cila është vatra e shumë së mundjeve kronike. Kjo vitamin është do mëzdoshme për mbrojtjën e qelizave imunitare. Shëroheni më shpejt. Vitamina C e gjendur të klimoni është kërësore në shërimin e shpejt nga eftohurat. Kjo vitamin ka gjithashtu një ndikim pozitiv edhe kundër problemeve respiratore të cilat shoqërojnë Virozat e stinës ndaj duhet që të pini sa më shumë uj me limon. Do të jeni më të hidratuar, uj është i nevojshëm por pak i mërzdiqëm. Kombinojni me limon për t'i dhënë shie, por edhe për të marrë vitamina dhe mineralet të cilat përshpejtojnë metabolismin, dhe ju japin më shumë energji. Era e mirë gojës, limoni gjithashtu freskon gojën tuaj dhe e njëta gjë vlenë sepse acidit e klimoni neutralizon aromat ndaj edhe mban largë erën e keqet të gojës dhe në këtë mënyrë duhet të dini se ajo largon edhe erën e keqet cila shkaktohet nga hudra apo qepa. Një limon kunder, formimit të gurëve në veshka, ngrënja e regu të limonëve gjithashtu parendalon formimin e gurëve në veshka, limonët përmbajnë citra që nuk lejon formimin e tyre. Shumë jek rekomandojnë terapin e limonit për trajtimin e gurëve. Një limon kunder kolesterolit, limoni është i dobishëm për ullin e nivelit të kolesterolit të keqë. Avonoide që a i përmban janë armiqë të kolesterolit dhe të triglicerideve, ndaj nëse dëshironi të keni nivele të ulta të kolesterolit, mos t'ju ndani limonit. Për mbrotjen e trurit, limonët mundjen t'ju ndihmojnë që të mbani largë disa së mundjit të trurit, si që është alëzhajmeri. Nëse sigurohoni që nivele ditore të vitaminës C janë optimale, ju do të jeni më të mbrojtur kundër së mundjeve të trurit. Mënyra se si e njësim ditën është mjaftë të rëndësishme për mënyrën se si vazhdojnë dita jonë. Trupi ju është i përbërë nga organe dhe indet të cilat zjojnë të hidratuara dhe në nevoj të dëshpëruar në ujë, në mënyrë që të largojnë toksina dhe të ripërtërin që liza tona. Për të bërë këtë gjë nuk duhet të shohim për te një gote me ujtë ngro dhe limon për të një sërditë në mënyrën e duhur. Receta e përgatitjes është e thjeshtë. Shtrydhni një gjusë më kokre limoni në një gotë me ujtë të vakët, ujtë ngrotë në mëngjes ka rëndësi sepse ndihmon në zgjimin e gjithë trupit, ndërko që ujtë iftot mund dhe që të dëmtoj organet uaja për gjatë pjesës tjetër të, të ditës, mund të konsumoni lëngur në limonit me ujtë ngrot ose të tëftot si pas preferencave tuaja. Shumë prej nesh nuk marin mjaftu e shumë uj për gjatë ditës dhe uj është te për i rëndësishëm, pas i përmban 60% të peshës son trupore. Shtimi i limonit në uj do të thotë marri edhe vitaminës C, hekurit, kalqëmit, kaliumit dhe fibrave të pektinës për të mos të arruar janë edhe përbërësit antibakterial të cilët ndihmojnë në mbajtën e shëndechme të organizmit. Shumë njërës e përdorin ujnë me limon edhe si një zëvëndësues të kafes. Ndaj, nëse po përpi që shti largohër sa do pak kafeinës, ujnë grot me limon mundet që t'ju ndihmoj në këtë zgjedhja. Ja, se qëpar ndodhë dhe pse duhet të pini regullishtë, Uj me limon për gjatë të ditës reduktohet reziku për infarkt në zemrës t'i pas shoshatës Amerikanet të zemrës, pastron lukurën dhe redukton shenjat e plakes duke përfshirë dhe eliminimin e rudhave, dhe prons t'i detoksifikues dhe sti pas një studimi uj me limon ka aftëstin të kryë gjithë funksionet e mëlqis. Për mirëson, humorit dhe kulibron emocionet. Balanson nivellet e pH-it në trup, përmjërson shenjat e inflamacionit dhe vepron si një detoksikues dhe reduktues i lehti dhimbje dhe ndihmon në shërimin nga dhimbja e kokës, lehtëson diskonfortin si pastoj e konstipacionit, shton në reksin dhe kontribon shtim në pesh në ras se jeni nën pesh, përmjërson aromën e frymës tuaj, që tëson dhe regulon aparatin respiratorë, lehtëson infekcionet e traktit urinar, parendalon dehydratimin dhe lodhin e veshkave, regulon metabolizmin tuaj, parendalon lodhin e trurit në puna po në shkoll, forcon sistemin tuaj imun, redukton prodhimin e mukusit në rrugët e airit. Nëse doni të dëgjoni video tonë në që ne postojmë gjdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë videon në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!